Rikthehemi në këtë pjesë të dytë të Insider, po diskutojmë për bukuritë natyrore, atraksionin turistik të Durrësit dhe jo vetëm çfarë bën atë këtë ofertë turistike interesante që nuk duhet humbur jo vetëm këtë sezon turistik, por gjatë gjithë vitit. Jemi ndërkohë në ambientet e poshtë meje është plazhi i Kalmit, jemi në ambientet e Charlie Max Marina, që njihet sigurisht edhe për pjesën e restorantit të tij. Po diskutojmë së bashku me kryetarin e bashkisë zonjën Emiriana Sako, me mua zoti Eduard Xhepa, Indrit Mancako dhe Ariana Isaku, pikërisht për atraksionet dhe zhvillimin e turizmit të Durrës. Zoja Isaku, dua që të pyes, duke qenë se ju organizoni edhe pjesën e guidave, ndërto edhe ato arkeologjike, si ka qenë interesi i të huajve kur vinë vizitojnë jo vetëm amfiteatrin, por gjithçka tjetër që ofrohet nga Durrësi? Atëherë, Durrësi ka fatin që të jetë edhe qyteti më i vjetër në Shqipëri, për sa i përket historisë, më shumë se 3000 vjeçar dhe ofron jashtëzakonisht. Një guide mirë turistike arrin që ta mbajë turistin, le të themi, duke i treguar historikun dhe duke e kthyer mbrapsht në kohë se çfarë ka ndodhur në Durrësin 3000 vjeçar. Së fundmi është hapë edhe Tora Veneciane ose Tora Rrethore, sepse edhe në lidhje me emrin ka edhe histori tjera. Në këtë aspekt, turisti hyn brenda dhe kthehet në kohë duke parë se çka ka ndodhur në këtë qytet të vjetër historik. Pra, një itinerar interesant rreth 2 orë bëhet vetëm në Durrës, duke një gujt, duke ndaluar, duke filluar kuptohet edhe nga amfiteatri që është le të themi objekti më i rëndësishëm i Durrësit. Durrësi është një muze i hapur. Turistit i tregohet në mënyrë të hapur se çfarë ka, duke filluar që pjesa e banjove termale apo forumit bizantin. Pra, i gjithë itinerari duke kaluar pastaj tek gjithë objektet e kultit, duke futur për rrugicat e kalas vjetër të Durrësit dhe thash një guide mirëfillt brenda mureve rrethuese të Durrësit ka plot për t'i ofruar. Nuk e di e keni marrë vesh të fundmi, është zbuluar edhe pranë shkollës George Kastrioti, edhe një mozaik i rrallë, po jo vetëm. Unë kam ndjekur këto ditë edhe punimet e arkeologëve të famshë Luanit, Zhitës, i cili është duke treguar se çfarë po ndodh realisht atje dhe janë zbuluar përveç mozaikut një pjesë, një fontane, një pjesë tjetër. Pra është le të themi një risi së fundmi dhe kjo nuk është diçka e për të kaluar me fjalë sepse ne në kohën që vjen një turist i huaj ne edhe i azhurnojmë le të themi, i tregojmë se çfarë ka ndodhur, çfarë po ndodh tashti në këtë qytet. Pra një turist i huaj le të themi informohet nga ana historike, por jo vetëm në këtë qytet dhe ka plot për të bërë. Ndërkohë, do të kaloj edhe tek zoti Xhepa. Koncepti i turizmit, ato që ofron jo vetëm hoteleria dhe restorantet në Durrës është i larmishëm duket. Kemi nga resortet tradicionale në ato të cilat kanë marrë modelet edhe të Turqisë, ato më europiane, kemi pastaj hotelet përballueshme, Airbnb, Booking, pra një ofertë totale turistike. Por Durrësi ka qenë edhe ndër ata të cilët në Shqipëri ka eksperimentuar dhe me sukses duhet thënë turizmin gjithvjetor. Resortet që i shohim hapur në tetor, në nëntor, në janar. Si ka rezultuar për ju ky turizëm gjithvjetor dhe apo e shihni që të shtrihet vit pas viti teksa edhe shifrat e turistëve përmirësohen? Tani kjo vjen automatikisht me kërkesat që ne kemi pas prej vitesh për rritjen e sezonit turistik veror, i cili është arrit tani sepse sezoni turistik ka qenë shumë i shkurtër, ka qenë mesi korrikut dhe gati fundi i gushtit mbaron te sezoni veror. Tani fillon në maj dhe mbaron në fund tetori, domethënë që është gjysma e vitit është sezon veror dhe automatikisht për inerci vazhdon edhe gjatë gjithë dimrit Durrësi ka turizëm. Zhvillimi i agroturizmit, zhvillimi i prodhimit të vendas ka bërë atë që Durrësit dhe Shqipërisë në përgjithësi, po Durrësi duke qenë qyteti më i madh dhe në një pozicion gjeografik shumë të favorshëm, ka bërë atë që numri i turistëve është gjithvjetor. Dhe, si më thënë, ajo që po kemi pas problem, gjithmonë ka qenë modeli jonë turistik. Modeli jonë turistik është një model që kryesisht bazohet mbi traditat shqiptare, bazohet mbi eksperiencat shqiptare. Absolutisht kemi bashkëpunime, do më thënë, dhe me Italinë dhe me Greqinë, sepse thjesht edhe nga
emigrimi i madh që ka qenë nga Shqipëria ka, domethënë, bashkëpunim, por kryesisht turizmi në Shqipëri është i bazuar mbi një model turistik shqiptar, ku kryesisht është prodhimi vendas dhe gjithë traditat tona që neve kemi pas, që mendoj që janë shumë interesante për gjithë shtetet e botës që ne të reklamojmë, të publikojmë gjithë traditat që ne kemi pas. Dhe i bëj thirrje gjithë shqiptarve që kanë toka dhe prona në zona rurale, në zona jashtë qyteteve, ti fillojnë dhe ti kthejnë në struktura turistike apo blektorale apo bujësore për prodhimin vendas, sepse është një vend i begat, është një vend që e kemi fal nga Zoti një pozicion gjeografik ku janë të gjitha në një sipërfaqe shumë të vogël. Kështu që më shumë se kaq nuk kam çfarë të them lidhur me ato që ne kemi, duhet punojmë sa më shumë dhe të arrijmë rezultate. Për të promovuar, zoti Mancako, pikërisht te ky aspekt dua t'ju pyes edhe juve. Sigurisht që krahas prodhimit që ju bëni, siç është vera, edhe gjithë pjesa e kantinës me rakin, por po ashtu keni edhe vajin e ullirit. Këto janë prodhime bio që shqiptarët gjithmonë kanë kërkuar, sot e kthejnë vëmendjen më shumë. Por sot vjen edhe një kërkesë ekstra që na vjen nga e huajt. Sa e rëndësishme është tani në këtë moment, kur ndërkohë agroturizmet po lulëzojnë veçanërisht edhe në zonën e Durrësit, që ta ruajmë këtë që thotë zoti Xheba, pikërisht prodhimin shqiptar por edhe traditat. Rradh par ne e kemi me gjithmend prodhime bio pak në kantinën time. Nuk përdorim as kimikate, as plera kimik. Çdo gjë është organike. Dhe tuhet të vlerësojnë shumë. Kemi bërë një kërkesë ke Instituti Bujqësor për të certifikuar me certifikatën bio për varietetet e rrushit që kemi, edhe për kemi edhe 200 rrënjë ulli, edhe për ullirin. Dhe tuaj të vlerësojnë shumë. Mendimi im është që ajo që tha edhe parafolsi që kush ka mundësi ose kush ka prona ose toka duhet të investojnë te në këtë fushë sepse ka megjithmonë shumë kërkesë. Turistët i vlerësojnë dhe i kërkojnë shumë. A mendon se do të shohim më shumë vazhdimisht në të ardhmen biznese të tilla? Unë shpresoj. Flasim vetëm për bujqësi apo edhe për pjesën e turizmit, agroturizmit? Jo, vetëm për bujqësi nuk mund të flasim sepse i bie të ngelim pastaj një vend rural, ne duam të ecim përpara me turizmin. Po to lidhen bashkë, dhe turistët i kërkojnë shumë. Është e rëndësishme për ju që në çdo moment të ofroni produkt autentik, produkt bio, në mënyrë që ai turistit mos lidhet kurrë zgjënjur. Ato këtë vlerësojnë, shijen unike që gjen këto prodhimet tona, domethënë duke filluar nga vaj ullirit, nga pjetë alkoolike që ne kemi, vera dhe rakin që ato nuk e kanë dot në perëndim, rakin e kemi unike, është tradita jona, po edhe prodhimet e tjera, edhe mishi që është i zonës tonë, edhe prodhimet bujësore janë gjithë unike në shije, ato i kanë humë shijet e prodhime bujësore që ne kemi sot në Shqipëri. Por kush e kuriozon më shumë nga këto produkte, në sensin kur duan që të marrin një dhurar për ta marrë me vete në shtëpi, vera, rakia apo vaji ulliri? Ato marrin rakin që e vlerësojnë më shumë, vajin ulliri edhe verën, dhe ngelin të manitur, si më thonë, me cilësinë e prodhimeve që kemi në të verave. E kemi humbur pak atë kulturën e verës në vitet e komunizmit, tash i rimorëm prapë, po ecin, kemi goxha kantina shumë të mira në Shqipëri që po ecin shumë dhe vlerësojnë shumë. Zënë Sako, me ju duhet mbeten tek zhvillimet në të ardhmen, sepse Durrësi, e thate dhe ju, është tani më në qendër të investimeve shqiptare, por jo vetëm edhe nga sektori privat, ndërtoi një projekt që ka bërë buj vitet e fundit, edhe është përfolur, por sot duket se janë rikthyer gjithë në aspektin e ndërsyrin optimist, flasim për Durrës, Qafën Marina, një projekt që transformon totalisht atë çfarë është sot portin e Durrësit. Si mendoni do të arrijë që ta vendos Durrësin në një hartë në Europë edhe më të mirë, në një pozicionim më të mirë nga çfarë është sot? Patjetër, ky është një projekt shumë i rëndësishëm i qeverisë shqiptare, por që patjetër përfitues janë qytetarët e Durrësit dhe turistët patjetër që do të vinë dhe të vizitojnë. Dhe është një projekt i cili për ne është një markë. Dhe ato çfarë europianët udhtojnë 4 apo 5 orë fluturim për të shkuar në Dubai për ta parë apo në vendet e tjera ku janë bërë investime të tilla të kësaj kompanie, mund ta gjejnë për 2 orë fluturim në qytetin e Durrësit. Dhe patjetër që kjo është një projekt shumë i rëndësishëm, por kjo vjen, ju e thatë mirë, vjen si transformim i portit ekzistues, i cili do të kthehet në një marinë.
ka pasur gjithmonë një dëshirë nga ana e qytetarëve të Durrësit që porti ishte i hapur për qytetin, pra të kishte akses qytetari brenda portit. Dhe fakti që kjo tashmë ka filluar të realizohet, pra është një projekt në zbatim, pra atje puna ka ecur në këtë kantier. Do të bëjmë mundur që ta realizojmë këtë ëndër që ka pasur qyteti prej shumë kohësh, domethënë, sepse sot portin e perceptojmë si një zonë që kemi në qytet, por nuk kemi akses dhe nuk e kemi, pra nuk e kemi. Për të futur në port sot duhet një leje posaçme dhe mund të futen ata që kanë punë apo kanë mundësi ta paguajnë këtë leje. Ndërkohë qytetarët nuk e kanë të hapur aksesin sepse normalisht është një port i sigurisë, ka komponentët e vetë sigurisë dhe duhet që ashtu duhet të jetë. Por ky projekt do të bëjë të mundur transformimin e gjithë këtij territori në një territor i cili do të jetë i aksesueshëm ndaj qytetarëve të Durrësit. Pastaj unë e përmenda pak më herët që pas tërmetit ne kemi pasur një vëmendje të madhe. Ka tashmë projekte të infrastrukturës portuale, pra Marina është një ndër to, por është projekti i madh i Porto Romanos, i cili është një projekt që presim që të fillojë gara në fillim të vitit 2025. Një projekt shumë i madh ku do të bëhet edhe transferimin sigurisht me faza të gjithë shërbimeve që bëhen në portin e Durrësit sot për të shkuar drejt zonës së Porto Romanos, një zonë industriale, sepse edhe një port i cili ndodhet në qendër qytetit ka impaktin e vet mjedisor. Dhe shumë mirë që kjo zonë do të kthehet në një zonë turistike për të bërë të mundur shfrytëzimin e potencialit të madh që ka ky territor dhe për të transferuar shërbimet e nevojshme të qytetit drejt veriut të qytetit. Ky port do të jetë një port i cili do të lidhi me një projekt direkt me Kurudhën nga Durrësi në Prishtinë. Është edhe kjo një fazë e projektit. Tashmë ne prej një viti mendojmë që përfundimi i punimeve do të bëhet vitin që vjen për Hekurudhën që lidh Durrësin me aeroportin direkt, i cili do të jetë një akses shumë i mirë për turistët direkt që zbresin nga aeroporti për të ardhur në Durrës, përveç atyre që vijnë nga porta tjetër që kemi në qytet, nga porti i Durrësit. Dhe patjetër ka shumë rëndësi edhe lidhja direkt me kryeqytetin. Durrësi dhe Tirana kanë ato fatin të destinuar që janë dy qytete pothuajse të shkrira me njëra tjetrën për arsye të afërsisë edhe të zhvillimit ekonomik që kanë të dy qytetet. Dhe Hekurudha do të jetë një alternativë e jashtëzakonshme për sa i takon lëvizshmërisë mjeteve, automjeteve që sot trafiku vjen gjithmonë në rritje, gjatë sezonit turistik kemi ende më shumë trafik për arsye të intensitetit dhe të zhvillimeve që kanë këto dy qytete. Kështu do të jetë një alternativë shumë e mirë Hekurudha që do të lidhë direkt Durrësin me qytetin e Tiranës. Këto janë projekte madhore, por ne nuk kemi vetëm këto projekte, kemi edhe të tjera të cilët janë të sektorit të turizmit. Kemi përfunduar vjet me qeverinë shqiptare shëtitoren, gjysmën e shëtitore së plazhit, pra gati 1 kilometër e gjysëm. Duam që të vazhdojmë fazën e dytë, ka pasur një vlerësim shumë të madhë nga anë e biznesit e realizimi i saj dhe një impact pozitiv, sepse është rritur shumë fluksi i lëvizjes atje, i këmbësorve, i vizitorve që e përdorin këtë hapësirë, le të themi, të plazhit. Automatikisht ka çuar në rritjen e të ardhurave për bizneset që punojnë në zonë, pra baret, restorantet që operojnë aty, hotelet, por dhe plazhet. Dhe mendojmë që faza e dytë do të jetë një fazë shumë e rëndësishme për të filluar, besojmë që është brenda logjikës që kjo të fillojë pas sezonit turistik, sepse nuk mund të bëjmë punime kantierësh gjatë sezonit të plazhit. Me buxhetin tonë ne bëjmë ato detyrat e zakonshme që ka bashkia, pra le të themi sialistika, tabelat, ndriçimi i rrugëve, tani do të fillojmë një projekt për ndriçimin, gjithë buxhetin tonë kemi vendosur për ndriçimin e zonës së plazhit. Kemi një projekt tjetër shumë të rëndësishëm që u prek pak, është ai i qendrës historike të qytetit, të cilin po e bëjmë është një marrëveshje që kemi me Ministrinë e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit dhe me Fondin Amerikan për Zhvillim. Ky projekt do të konsistojë rihabilitimin e gjithë objekteve që ndodhen në zonën e qendrës, pra rreth e qark amfiteatrit, por dhe do të ketë ndërhyrje për të rihabilituar disa sheshe të vogla, pjaca. Do të jetë një zonë BID, le të themi. Do të jetë një zonë TID, po, do të kthehet në një zonë TID Durrës. Besojmë se do të fillojë puna shumë shpejt me rikonstruksionin e objekteve në vijën e parë të rrugës tregtare. Dhe sigurisht që kjo bëhet për të mbështetur biznesin e zonës, për të
pasur mundësi ata që posedojnë sot një apartament për ta kthyer nesër në një biznes, pra që kjo të jetë një zonë e cila ta aksesohet lehtë edhe aksesueshme edhe në këmbë, pse jo, nga vizitorët, në mënyrë që të vlerësojmë akoma më tepër këtë potencial të madh që kemi në qytetin tonë, amfiteatrin e Durrësit, që nuk është vetëm i Durrësit, është i gjithë Shqipërisë edhe më gjerë, sepse është një ndër amfiteatrët më të rëndësishëm jashtë Romës. Dhe ky është një aset i jashtëzakonshëm që ne kemi dhe është një pikë kryesore pse turistët zgjidhin qytetin, pra trashëgimia kulturore dhe historike që ne arkeologjike që kemi në këtë rast. Ariana e preku pak, ne po thuaj se në çdo vend ku ndërhyjmë territor do dalë një pasuri e fshehur që ka nën toka e Durrësit. Ndërtuam një shkollë para 2 vitesh me UNDP-n, pra filloi procesi zjati sepse aty dolën varreza mbas të shekullit 4 apo të 5. Patëm një ndryshim tërësisht të projektit për të vlerësuar dhe për të lënë vendin e gjetjeve, por edhe nga ana tjetër për të vazhduar zhvillimin e qytetit, sepse zhvillimi i qytetit nuk mund ndaloj. Gjë që ka Sreutit gjithashtu ka dalë një mozaik shumë i rëndësishëm i shekullit të dytë, i mirë mbajtur. Por ne jemi është në fazat e fundit të gërmimeve profesori për Zhita që po kurien në gërmimet. Ne do të kërkojmë që këto mozaik të shkojnë të çojnë në muze. Kemi eksperienca dhe me mozaik të cilët janë vendosur në kanë qëndruar në themelet e objekteve, të cilat në opinionin tim janë gabim sepse mungon aksesi, vizitorët ka raste që arrin të shohin, ka raste që nuk arrin të shohin për arsye të problematikave të tjera që s'kan lidhje me mozaikët, por mund mbulohen nga urat e objekteve. Dhe ne kemi eksperiencën e mozaikut të bukuroshës së Durrësit, e cila është në muzeun kombëtar. Dhe duam që këto asete të jashtëzakonshme edhe që ka ky qytet të kenë akses dhe t'i vizitojnë të gjithë ata që vlerësojnë këtë aspekt të kulturës tonë. Ndërkohë teksa jemi në limitet e kohës për intervistën, duhet ju bëj edhe nga një pyetje shumë shkurt. Fillimisht me ju zonja Isaku duhet ju pyes për pjesën e interesit. Projekte të shumta infrastrukturore dhe jo vetëm që përfshin të gjithë Durrësin, ka pasur interes sepse ju menaxhoni edhe pjesën e real estate-it, ka pasur interes të shtuar nga të huajt për të bler prona në Durrës, përmendët pak pjesën e shqiptarëve nga Trevat. Por kemi edhe interes nga italianë me radhë. Atëherë, duke qenë se në kompaninë tonë kemi edhe një sektor të shitje blerje pronash, ka një interes të jashtëzakonshëm, fakti që edhe çmimet janë rritur jashtëzakonisht kërkohet tashti që të marrësh në qendër të Durrësit, çmimet kanë vajtur 1500 deri në 2000 euro metri katror me fjalë. Dhe të huajt preferojnë jashtëzakonisht Durrësin. Arsyet, zonja kryetare e përmendi, Durrësi është vetëm 20 minuta larg Italisë, po themi nga Bari, nëse marrim linjarore, nëse marrim nga aspekti i kryeqytetit gjysmore, aeroporti Rinas i prap 20 minuta, pra ka një pozicion strategjik i cili është i kërkuar. Porti më i madh i Shqipërisë, pra nëse do përmendim pastaj Hekurullën që do hapet këtu, pra të gjithë një huaj qyvos që investon, qoftë edhe shqiptar që jeton në Trevat jashtë Shqipërisë, të gjitha këto i shikon, pra sepse në fund fundit ky qytet pra është një qytet në zhvillim dhe vetëm sa zgjerohet. Kështu që është rritur edhe kërkesa për blerje, sidomos nga të huajt në Shqipëri. Zoti Xhepa, ndërkohë investimet të shumta që presin edhe kthime investimi edhe më të mira, numre vizitorësh që pritet të shtohen, turizmi si e sheh këtë garë tani më ku është vendosur edhe me veten e tij? Turizmin unë e shoh në një zhvillim pak thim mbrapa në qytetin e Durrësit dhe kjo na vjen para një përgjegjësie të gjithë operatorëve turistik edhe të gjithë drejtuesit e bashkisë dhe të institucioneve të tjera shtetërore për të punuar më shumë që këtë gjë që kemi ta çojmë sa më përpara. Kështu që unë them që gjithmonë zhvillimi i Shqipërisë tani është i pandalshëm dhe do jetë suksesi pa diskutueshëm. Zoti Mancaku, ka akoma nga Durrësi që ne nuk e kemi zbuluar edhe si shqiptar? Çfarë kuptimi? Në sensin e zonave, të gatimeve, të gjithçka e çfarë përfshin një paketë turistike. Po, ja, kantina jonë ishte një nga ato që duhet të zbulohet dhe duhet.
duhet vizitohet, pavarësisht se kemi goxha rritje në fluks turistësh edhe vendor. Po mendoj që ka shumë Durrës prapë për të parë dhe për të ofruar. Zonja Sako, në fund do t'ju lej një hapësirë për një mesazh, nëse doni për të përcjell për të gjithë ata që e kanë në planet e tyre këtë verë, por jo vetëm edhe gjatë gjithë pjesës tjetër të vitit për të vizituar qytetin. Sigurisht që unë i ftoj që të gjithë ata që po e ndjekin, se do sigurisht që e ndajmë me publikën këtë intervistë, i ftoj që të gjithë që të vizitojnë qytetin e Durrës, por këtë unë e bëj në punën time të përditshme me kudo që takoj, me vendasit, me të huajt, edhe kur jam në udhëtime jashtë. Mesazhi që unë dua t'i jap është që t'i ftoj të gjithë operatorët turistik, të gjithë bizneset të promovojnë qytetin e Durrësit, të promovojnë secili sipas mënyrës së vet. Jemi krenar për atë që përfaqësojmë, për punën që është bërë në qytetin tonë dhe për vlerat e jashtëzakonshme që qyteti i Durrësit ka pasur historikisht, ka dhe do të ketë edhe në të ardhmen. Kjo nuk është vetëm një punë që duhet ta bëjnë institucionet, por duhet që gjithë secili atë dashurinë për vendin, kontributin që japim gjithë secili, sepse gjithë secili nga ne ka zgjohet, shkon në punë 8 mëngjesit dhe mbyll punën në 8 darkës për të bërë secili atë punën e vet gjatë ditës. Por këtë punë të cilën jam e sigur që të gjithë e bëjnë me dashuri në sektorin e vetë, ta promovojmë dhe ta shprehim sa më shumë në mënyrë që edhe turistët dhe vizitorët që vinë ta ndjejnë ftesën, mikpritjen shqiptare, por dhe ne të kemi mundësi që të shpalosim gjithë potencialin e madh që kemi në qytetin tonë. Zonja Sako, zoti Mancaku, zoti Xhepa, zonja Isaku, i falenderoj shumë që ishit me mua në këtë panel. Falenderoj edhe ju dashurmi që ndoqët në këtë pjesë të dytë të Insider, që ndroni me ne se do të kemi akoma më shumë nga Durrësi për t'ju zbuluar në pjesën e tretë.